Majoranca jo vetëm nuk është tërhequr nga objektivi, por shkarkimin e kryetares së inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit pasurive Zana Gjuka, por e ka përforcuar këtë nisëm. Kanë qënë plot 51 deputet të majorancës, të cilët kanë firmosur për shkarkimin e saj, duke u bashkangjitur në këtë mënyrë dhe raportit të dalë nga grupi kontrollit të parlamentit, që hetoj ligjshmërinë në këtë institucion. Kërkesa është depozituar në Komisionin e Ligjeve dhe të martën vetë Gjuka është thirrur për të njohur me këtë nisëm. Kërkesa është paraqitur kryetarit të kuvendit. Kryetari i kuvendit sipas procedurës ja ka kaluar Komisionin përgjegjës, që është Komisioni i Ligjeve. Komisioni i Ligjeve do të procedojë me kërkesën në respektim të rregullores. Ditën e martë në orën 11 në këtë komision do të shqyrtohet kërkesa. Në ditën e martë në orën 11 do të ftohet të dëgjohet dhe inspektoria e inspektoria përgjithshme i DGP-s lidhur me kërkesën. Majoranca pretendon se Zonja Gjuka nuk ka përmbushur kriteret ligjore, por zgjedhje në atë detyrë, ndërsa në vazhdimësi është akuzuar për mos bashkëpunim me parlamentin. Për i gati 3 muaj ka nisur betejë për shkarkimin e saj, ndërkohë që ajo është paditur në prokurori nga më shumë se 95% e punojësve të institucionit që ajo drejton. Por me një vendim të sajnë të datës 23 janar, akuza e kryeqytetit vendos të mos filloj hetim për Gjukën.